Gjergj Bojaxhi është një emër i njohur në jetën politike shqiptare. Në 2005 u kthye nga Amerika për të hyrë në politikë nëpërmjet kopit të Partisë Demokratike. Fillimisht mori detyrën e zëvendës ministrit të ekonomisë, por vetëm pak kohë më vonë demokratët e vendosën në krye të korporatës elektroenergjetike shqiptare. Në mandatin e parë Bojaxhi vlerësohej si një nga prurjet e reja që do të bënte karrierë të gjatë në Selim Blu, por në 2009, kur kandidoi përballë Aldo Bumçit për postin e kryetarit të PD-s, humbi. Pak muaj më vonë Bojaxhi u vuajë edhe në listën e PD-s për qarkun e Tiranës, por edhe në këtë rast ai nuk mundi të fitoj dot mandatin e deputetit. Fill pas zgjedhjeve të përgjithshme ndodhi dhe ftoja me Partinë Demokratike, e që nga ajo kohë, alpinistin 41 vjeçar që ngjiti majën e Everestit, jo vetëm nuk e lidh gjë me demokratët, por duket se është një nga kritikët më të fortë të kësaj partie dhe jo vetëm. Në zgjedhjet lokale të 21 qershorit Gjergj Bojaxhi është i vetmi i kandidati pavarur, pa një sigël partiake, që kërkon të sfidojë dy grupimet kryesore politike, duke garuar si qytetar. Por debati në rrjetet sociale dhe qarqet politike mbërthehet në një pikë të vetme. Votat e kujt partie do të rrjedhin drejt emrit të tij? A do të ketë Bojaxhi një efekt të ngjashëm me anë të Justin Milloshit në zgjedhjet e vitit 2011, kësaj herë për të djathtën? Në studion e pasqyrës elektorale Gjergj Bojaxhi. Mirëmbrëma zotë Bojaxhi. Mirëmbrëma Sonila. Faleminderit që pranuat ftesën tonë. Është një kënaqësi. E njohët vetën në këtë profil, ishte i sakt? Jo, vetëmi, përveç pytjes fundet që sigurisht me jeton trajtim, unë nuk kam qenë kur antari kopit, unë në fakt jam këthyre në Shqipëri në shtator ose në tetor të vitit 2005, mas ishën mbaruar zgjedhjet. Në gjatë asaj, për para kësaj periudhe, unë kam punuar në Bankë Botërore si konsulent në Washington, dhe uftova për të marë postin e zëvendës ministrit nga zoti Rulli, me që kisha një eksperiencë dhe një përvojë me organizatën ndërkombëtare, edhe për shkak të profilit që ka pasur Ministria e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës. Meqense përfundoj me një pyetje ai insert. Na diktoi edhe gatnisin. Atëherë, për mua pyetja është nga këto trillime tipike të politikës shqiptare. Ne kemi hyrë në këtë garë për të dhënë mundësi qytetarëve të Tiranës të kenë një alternativ të qartë në kundërshtim dhe përballë këtyre partive politike që për çerek shekulli janë kthyer në gangren për ne. Kjo ideja e futjes nga një palë apo një tjetër është tipike e kësaj skemës së baltosjes. Dhe qëllimi jonë është shumë i qartë, ne kemi bërë të qartë, ne duam të përfaqësojmë qytetarët dhe vetmja skemë i vetëmi marveshe që ne mund të bëjmë, është vetëm e qytetarët e Tiranës. Me qënë se përfajsimi është shumë i rëndësishëm, pyetja që vlen, dhe që në këtë rast u bën nga gazetarja, më shumë se sa emri që ju të roqë ju vëmëndjen, është ku i merr votat Gjergj Bojaxhi. Një pyetje së cilës të fakt ju adresua dje dhe doktoresha Gisleri, ne realizojmë një sondazh në përmjet Euromedia Research, dhe në studimin që kishte bërë në një nga tabelat kryesore, lidhur me nivelin e besueshmërisë dhe kush jep të besueshmërisë secilit prej kandidatëve, ja se si na u përgjigje, ndjekim. Bojaxhiu është një kandidat që merë shumë bështetje nga qëndra e djath, përqindja e votuesve të qëndrës e djath, është praktikisht 68.2%. Ky do t'jeni nga problemet kryesore për zotin Kosova. Votuesit e djath njohin përkatsin e ti në këtë zonë. Në raport ma aktivitetin e ti, më mënyrë se si e shprehu, dhe me të shkuarën e ti politike. Zoti Bojaxhi, është një vlerësim në bazë të sondazhit realizuar me një kampion për 702 personash. Unë do të thoja, unë nuk e kam dëgjuar në fakt rezultatin e sondazhit dje, por më thanë që nuk ishin publikuar shifrat finale, sepse nuk ishte pasur një pjesëmarrje plot. 44% e shqiptarëve ishin pasigur dhe të friksuar për deklaruar votën. Dhe ju siguroj që nëse do të kishim një rezultat plot të sondazhit, unë ju siguroj që nuk do të kishte se tu është preferenca majtës të djathës për kandidimin tim. Ne jemi të bindur që ata që janë qytetarë Tiranës, që kanë një pjekuri politike, pavarësisht bindjeve politike, janë të qartë që duan një alternativë dhe ne nuk kemi synuar në asnjë moment që ta bëjmë këtë garë për përfaqësuar elektoratin e djathtë pakënaqur apo elektoratin e majtë pakënaqur. Ne kemi bërë këtë garë për të përfaqësuar ata qytetarë Tiranës, të cilët duan një alternativë ndryshe, duan një kryetar bashkie i cili të jetë me integritet, duan një bashki që në radhë parë mirë menaxhohet, duan një bashki e cila do të rregulloj shërbimet për cilat ka nevojë qytetarët e Tiranës dhe jo të shërbej bizneseve dhe klientëve të partive.
ju synonin një destrukturim të një sistemi bipolar që ka mbizotruar dhe mbizotron në Shqipëri, dhe nga kjo pikpamje sërish po qëndroj tek pyetja për ta çuar deri në fund idenë, sepse ka dhe analiza të tjera të cilat shohin që rezervuari Gagu Gjergj Bojaxhi do arrit kanalizoj pak nejsi, mund të jetë dhe i majt. Zoti Kastrot Islami ka qenë brëm në watching, do doja të ndishtin dhe të deklarat. Ka shumë socialist që mund vinë për të votuar për partinë socialiste, por jo për Erion Velin, dhe këta mund votojnë në Halin Kosovën një pjesë që mund të kenë mikë, por jo dhe ai shumë, kurse një pjesë tjetër e madhe do të votonin edhe për Bojaxhiu. Pra Bojaxhiu merë mbi 78% votat majta. Zoti Bojaxhi. Si që thash edhe njerë, mund të ketë opinionet të ndryshme, qartazi duke që këto dy segmente që ju në dha të japin opinionet të ndryshme. Si që thash dhe më parë, ne jemi të bindur që po i ofrojmë një alternativë qytetarëve të Tiranës pavarësisht përkatësive të tyre politike. Unë në asnjë moment nuk kam lozur për të thënë që dua që ti të tërheq një elektorat të majt apo të djathtë. Kjo betejë që ne kemi nuk është një betejë ideologjike, është një betejë politike për një moral të ri politik. Dhe ata qytetarë Tiranës që e gjenë veten të ky moral i ri politik, janë të mirëpritur që ta mbështesin dhe ta çojmë këtë qëllim përpara. Kur thonë ideologjike, do të thotë që në tezat tuaja mund të ketë nuanca të majta, të djathta, e rëndësishme është që të rrëzohet kjo lloj panorami që ka krijuar politika tuaja. Për ne kemi një kast hajdutësh dhe këto hajdut nuk ka fare rëndësi për ne nëse kanë gjyrose të kuqe apo të blu, janë hajdut dhe duhen hequr. Keni emra konkret për këtë hajdut? Keni fakte konkrete se kjo është një deklaratë, deri këtu është një deklaratë publike? Tani, emrat dhe fakte shqiptarët i kanë parë vilat e tyre, i kanë parë shtëpitë e tyre, që nuk tregojnë dot ku i kanë marrë të ardhurat për këtë gjë, i kanë parë me figurë dhe me zë dhe me blok, se çfarë këta politikanë bëjnë, kështu që nuk besoj se shqiptarët nuk i dinë këtë gjëra. Bide. Jo, para se të shkojmë te tezat e tjera. Patjetër, do të merrem një gjësi. Po do të shoh pse kemi këtë kontekst. Çfarë kohë kuptuat që janë ai dut këta? Do kemi qenë brenda sistemit në formulën, deri diku. Çfarë do të quhemi brenda sistemit, zoti Bide? Jo, keni qenë Unë kam qenë punonjës i administratës shtetërore. Po pra, si punonjës i administratës shtetërore, kuptuat që kanë qenë ai duta këta? Atëherë, unë si punonjës i administratës shtetërore, po them këta që thonë janë ai duta. Edhe po ja shpjegoj. Të gjithë punët dhe mbikëqyrjen që unë kam bërë institucioneve të mia janë publike, rezultatet janë. Nuk e vënë dyshim punën tuaj me. Jo, po ju them pra, më lini. Ju si personazh. Po. Se ju s'keni filluar mendoni. Po, 4 vjeçarin e dytë, gjatë kohës që unë kam qenë si kryeinspektor Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar, e kam parë të qartë që ky sistem ishte kalbur, që drejtuesve të ndryshëm të pushtetit në instanca të ndryshme, në nivele të ndryshme, u kishte ikur frika, nuk e kishin probleme edhe të të pengonin që të bëje punën, ku kishin ndërhyrje dhe nevoja apo misi e tjera tjera, dhe u duk qartë që ishte diçka që nuk funksionon. Po. Dhe një pyetje se unë duhet që të kuptosh gjerin dhe të kuptosh dhe çfarë do të bëjnë në të ardhmen. A keni bashkuar? Jo, ka shumë rëndësi kjo. Nëse keni të duhet tani sepse dakord të vlerësojmë të gjithë për denoncimin që bën sa që ndodhi, po duhet të dimë filozofinë e asaj të ndërtojë, dhe kjo është shumë rëndësishme. Dhe ka një pyetje që po filloi duket si e fundit, po për mua është e para. A do krijoni parti politike mbas zgjedhjeve lokale, mbas të rezultateve? Kjo ka shumë rëndësi për të kuptuar mos më sepse më marr për të rëndësinë, e kupton? Unë s'e marr. Jo, po them sonile. Jo, mendova mos ishte më vonë ardhmja, por e vënë në kontekstin e aksionit aktual. Sepse nëse kemi një lider që projektohet për një moral të tillë, pa parti dhe pa një frym, kam edhe pyetje tjetër mbas asaj dhe unë mbylla ja lënë botën. Atëherë, përgjigjja është shumë e thjeshtë. Unë nuk jam kryetarin e Tiranës, unë jam kandidat i nxjerr nga një grup qytetarësh për të garuar për Bashkinë e Tiranës. Domethënë, unë nuk mund të marr vendimarrje se çfarë do bëjnë ky grupim, dhe ta them këtu në televizion, sepse nuk e kam atë të drejtë. Tagër. Por një gjë mund ta them të qartë. Ne jemi të bashkuar rreth këtij qëllimi që unë thash, dhe për këtë qëllim nuk ka rëndësi vazhdoj unë si individ apo jo, pa dyshim që ky grupim apo individ të shumtë nga ky grupim duan që këtë mundësi ta kenë gjithë qytetarët e Shqipërisë, jo vetëm qytetarët e Tiranës. Dhe nuk vlen vetëm për këto zgjedhje lokale. Siç e thash edhe një herë, ky grupim dhe këta njerëz duan që këtë mesazh, këtë moral të ri politik ta kenë mundësi që të gjithë shqiptarët ta kenë sjellë. Edhe një pyetje. Me që këta ky grupim është një pjesë e rëndësishme nga mënyra se trajton ju tani që po flisni. Një lider ka dhe një vitrinë. Do thoni një ose dy emra të këtij grupimi dhe kësaj vitrine, i ta dinë njerëzit me kë jeni dhe ku të ekipit. Të ekipit. Patjetër. Kam përshtypjen që individët cilët janë në grupimin e Tiranës, në aspektin politik më shumë se sa teknik, në kuptimin çdo më thon në aspektin politik pse kuptimin politik jo keq kuptimin e fjalës. Lider, s'po them, më thosh, kam një sekretar që më jep letrat, kam një tjetër që më bën grafikat, kam një që më bën programin. Po them,
Po kuptimin e përfaqësimit, e kupton? Që bën politikat. Atëherë, zoti Betja, unë nuk kam as sekretare, as... Ta thash për atë më gjë që po them, mund të shërën që a kuptimi ka kjo. Po ime edhe unë po të shpjegoj, okay. Nuk e mora për keqë, po me që e the, po të shpjegoj. Ta marim përgjigjen, Betja. Atëherë, ato që janë në faqen zyrtare të Net Tirana, janë të gjithë individ me vullnet të lirë, njerëz profesionist, që kanë qënë apo jo pjesmarës në jetën publike, të cilët kanë vendosur që të jenë pjesë e kësaj nisme për të ndryshuar Tiranën. Nëse ju doni emra... Dy dhe. Po pa tjetër, se kemi pas një aktivitet sot dhe e kam edhe listën. Po s'ka nevojë me 200 këti afër kur. Po jo, më nuk ka. Nuk ka më njerëz afër ose larg. Do t'i lexojmë. Po jo, më s'po kupton atë. Ashtu lexoj dhe unë them dy, kur dhe një lider politik me një moral të ri, ka edhe dy njerëz në krah. Një djatha si Marë, kush jam bashkëpunëtor dhe tumët ngushtë. Ti dëgjojmë bide. Po jo, Enea Zhuleku, Aida Hoxha, Nermin Bajrami, Ili Gërdupi, Donald Papalilo, Neritan Seamini, Arsejda Gjyli, Eriola Tona, Andi Tepelena, Blerina Gjeka, Entela Kazazi, Joana Beqiri, Bledian Hila, Erget Kabaj. Ska në vëmë e lezu të gjithë, unë thash dhe emra. Unë tha kam interesit të gjithë të gjithë. Dakor, me dakor. Mi lezu, mi e me kam gjithë të gjithë. Shë lezu, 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 Ina Gojaj, Leander Lakrori, Misela Dervishi, Hektor Ruqi, Erion Kalaja, Angela Qikopano, Irene Margariti, Rea Nepravishta, Erion Kalaja që nga dyherë, Elvanda Mysketa, Skënder Uku, Mimoza Manxhari, Ines Gupe, Ylli Panariti, Mimoza Boçari, Ermal Asimja, Agim Kasaj, Alda Sheu, Sokola Bazi, Besa Gjumari, Wendy Vata, Teuta Turani, Glenda Beqo, Guzim Loja, Gerta Vata, e tira me radhë. Po janë thjesht disa emra që kishim një aktivitet sot. Do është apo të shkruajuar pak drejtësi, duhet i përmendet gjithë zotit. Kjo nuk është përgjigje politret, në fakt, se politret është më i shkurtër. Unë thash dy bashkëpunëtor kryesor që kemi, ta dim kush është mbrapa. Dy bashkëpunëtor kryesor apo vetë hatri tretë. Zoti Bejtja, unë, siç e thash, jam kandidat i këtij grupimi dhe nuk kam një apo pesë bashkëpunëtor të afërt. Jam dakord zoti thotë. Në këtë grupim secili ka rolin e vet, merr pjesë, jep kontributin e vet. Zoti Bojaxhi, për ta çuar pak më tutje ndoshta Bejtës për të marrë unë një përgjigje. Ju e shihni televizje si një alternativë të re për Tiranën apo ngjitje të televizje antisistem, e cila shkon përtej alternativës lokale për rindërtimin e një qyteti? Po, kjo në radhë parë është një lëvizje, një propozim për qytetarët e Tiranës për një qytet i cili ka nevojë të administrohet ndryshe dhe drejtohet ndryshe. Padyshim, Tirana është 67% ekonomisë e vendit. Që kur flasim për Tiranën, ne de facto kemi folur për gjithë Shqipërinë. Dhe në thelb shkaqet të cilat kanë sjell problemet që ka Tirana janë të njëjta për gjithë Shqipërinë. Dhe në rast se në këtë zgjedhje Partia Demokratike do të merrte një rezultat të dobët, dhe ju siç tregojnë sondazhet, mund edhe të rriteni dhe të merrni një rezultat të rëndësishëm. Mund të ishit nesër një figurë e rëndësishme e Partisë Demokratike? Unë nuk kam hyrë këtu siç e thash edhe një herë për të bërë pazare dhe skema me asnjë parti, unë kam hyrë për të përfaqësuar qytetarët e Tiranës dhe vetmja marrëveshje që do të bëj është me qytetarët e Tiranës publike. Dikush më çon një mesazh dhe më thotë që stonon në këtë listët Neritan Seamini, që i përket politikës së vjetër, dhe një politike me cilën jemi njohur. Nuk mendoj që zoti Seamini stonon, po të për atë punë duhet kishte stonuar edhe zoti Ermal Asimja. Të dy kanë qenë pjesëmarrës në Partinë Demokratike gjatë fushatës vitit 2005. Për mua janë njerëz të ndershëm me integritet, kanë punuar, kanë treguar që menjëherë mbas ardhjes në qeveri të Partisë Demokratike, kanë qenë pranë stafit të kryeministrit. Dhe brenda, zoti Hasimja brenda 8 muajsh ka dhënë dorëheqjen sepse nuk e ka pranuar mënyrën si qeveriste, zoti Seamini pak më vonë. Kështu që për mua janë të dy njerëz të nderuar me kulturë, me integritet dhe kanë vlera për shoqërinë shqiptare. Taft, i gjithë si grup për të ndërtuar një komente dhe do të vazhdoj lëvizja. Nuk ka problem. Rri. Jo, edhe një çështje ka shumë simpati për gjëjin në fakt. Edhe un prandaj e bëra atë pyetje dhe ka një elektorat me vërtet që është ngjitje, tha dhe doktoresha atje. Po ka dhe një merak, ta them troç. Po, po, aty dhe. Se njerëzit Shqipëri me kanë përndet pita dhe punë e partisë, se njerëzit Shqipëri kanë parë kandidat që ka niku rrugës, i ka blerë e majtës, i ka blerë e djatha. Ju i premtoni elektoratit tuaj që është një gjithje që nuk do bëni marveshë për të lëngarën mes për në një nga partitë ose nga një ofertë?
unë nuk kam ndërmend dhe nuk do bëj marrëveshje me asnjë parti. Ta qetësojmë elektoratin. Po, por e vërteta, se i kam dëgjuar, shumë faleminderit. Ne ndryshim merak njerëzish. Shumë faleminderit që e ngrini këtë çështje, është një shqetësim, e dëgjoj herë pas here. Dhe nuk është e mundur, duhet të informoj edhe elektoratin që nuk është e mundur që të domthonë votat që shkojnë për Gjergj Bejaxhiun janë për Gjergj Bejaxhiun dhe nuk mund të transferohen askujt. Votat për Gjergj Bejaxhiun janë vota për qëllimin që ne folëm dhe ngelen për këtë qëllim. Dhe asnjë kandidat tjetër në këtë garë nuk mund të transferojë vota. Dakor. Flas si kalem te votuesi kandidat për Bashkinë e Tiranës. Bonja? Kalem te votuesi i parë. Tash mbaroj punën që tani votuesin e parë ta zbërthej tamam. Votuesin e parë i Bejaxhiun, jo zemrën i parë. Jo, shiko, unë e kam thënë vazhdimisht këtu, prandaj thon këta që votuesi i parë që unë jam për kandidat antisistem kundra këtij bipolarizmi, kemi rënë në një gratsk ku bëhet teatr, domethënë dy partit bëjnë teatr me aktorët, regjizorët mbrapa janë gjithë është e njëjta shfaqje që shohim, ndrojnë vetëm aktorët. Pra unë jam për një shfaqje të re dhe unë e përshëndes ardhjen tuaj në skenë. Si sfid ndaj këti sistemi, kur them sistem, nuk kam parasysh edhe sistemi kapitalist në i farë kuptimi, sistemin oligarkiko-mafios që është ngritur në Shqipëri, ku janë të lidhur interesat e gjitha në pak duar, edhe ajo që thoni edhe juve. Tani, ajo që nuk është se kam në i pytje, po një si koment që mund kërkonte, ndoshtë edhe përpunim nga ana juve, unë djebile, përsëri Rabiseda, dhe bërë një krasim me Spanjën, ku dollën dy parti antisistem, në që se më të quaj antisistem, pra që denoncojnë kastën politike, 20 vjetë bipolarizmin, që është bërë teatr dhe korupcionin e përbashkët të dy palve, është një parti e qëndrës, e djath, me thënë drejtën nuk kujtohet asë emri, dhe Podemosi që është e majtë. Tani, juve keni dalë me tezën që neve nuk jemi për ideologi. Mendimi im është që në këtë situatë, ky sistem që është ngritur me dy partit kryesore që kemi, janë dy partit që nga pikpamja e ekonomistë, në që se do të tentojmë të quajmë parti, se jam dakord që banda i dutësh mund tjenë, por në farë kuptimi janë të dyja të djathta, pra në kuptimi që përfaqësojnë interesat e një pakicë të pasurish, në qofë se me të pasurit dëmën. Dhe tani, unë mendoj që ju do të krijonit një entuziasm, pra unë ju krahasova me atë partinë e vogël spanjolle, dhe jo me një Podemos që krijon entuziasm pikërisht sepse tenton të mbrojë interesat e të gjithë të nëpërkëmbur dhe polarizuarve për nga varfëria nga kjo kast. Dhe këtu e shof problemin tuj se sa mund të angrini avionin e besimit, se dhe ju thatë që qytetarët që janë të ndërgjegjësuar. Okej, ka qytetarët ndërgjegjësuar, votojnë për juve dhe unë votojnë për juve. Po, janë dhe qytetarë ndoshta jo aqë se janë ndërgjegjësuar, po janë të diskriminuar, të masakruar, ndoshta s'janë dhe aqë shumë ndërgjegjësuar, dhe këtu mungon diçka tek programi juve që nuk e shof që të krijoni entuziazm që të ngrini avionin e besimit. Zoti Lubonja, pyetja me shumë vend, unë do thoja që ne nuk kemi përjashtuar dhe ato qytetarë të inatosur dhe që duan të japin një vot proteste, absolutisht. Por unë do thoja që një qytetar i ndëshkuar, i shkelur nga ky shtet me padrejtësi, është një qytetar i ndërgjegjësuar, pavarësisht se mund të jetë i varfër apo në pikë të hallit sot nga mënyra se si ky shtet po funksionon. Por kjo është një garë lokale dhe nuk ka asnjë nga çështjet që ne kemi ngritur që kanë nevojë për ideologji. Domthonë, për çfarë ne po flasim? Ne po flasim që Bashkia e Tiranës në radhë parë, para se të fillojmë flasim për çfarë projektesh duhet bëj teknike, nga do i gjej fondet, si do të gjej fondet, ne po flasim për mirë menaxhim. Ne po flasim që Bashkia e Tiranës do administrohet nga njerëz profesionistë. Ne po flasim që Bashkia e Tiranës nuk do ketë më njerëz të politizuar dhe të marrë nga radhët e partive, sepse nuk gjejnë dot punë në tregun privat dhe duan të punsohen. Ne po flasim për profesionistë të cilët nëse duhet jenë të ndershëm dhe nëse ka punojës bashkisë që i kanë shkelur ligjin, ato do të largohen dhe do të ndiqen si pas regullet e procedurave. Sepse qëfar kemi në sot, për të bërë një devim? Ne kemi sot një gjyqë ku Inspektoriatin Ndërtimor Kombëtar ka hedhur në gjyqë një kompani për të blokuar dy punime të këdiga e liqeni, dy leje ndërtime. Të gjithë qytetarët, të gjithë, 99.9% janë shumë të revoltuar që janë dhe në to leje, duon që ato punimet në ndërpriten.
Tani të flasim, a ka qenë kjo një lëvizje populiste apo një lëvizje për të gjithë problemin? Nëse kjo do të ishte një shkelje ligjore, si ka mundësi që inspektorati nuk ka marrë asnjë mas, qoftë administrative, qoftë duke bërë kallëzim penal ndaj aparatit administrativ që ka bërë procedurën për dhënë këto leje? Nuk ka asnjë mas të tillë, nuk ka, dhe inspektorati ka drejt vëri dhe gjoba drejt për drejt ndaj punonjësve të pushtetit lokal kur kanë shkelur ligjin. Domethënë, si e interpretoni juve vendimin e gjykatës apelit? Unë e interpretoj që kjo është një lëvizje totalisht politike dhe populiste për të bërë gjasmë për treguar që ja ne jemi kundër kësaj dhe po bëjmë gjasmë sigurisht të shqetësuar. Nëse mund ta shtoj pyetjen, meqense ra fjala se thyllim konkret e kisha, si interpretoni sepse dëgjova kandidatin Velia, dhe them drejtën kur e dëgjova tha që un jam thëm për moratoriumin e qeverisë, thash dyshoj, thashë edhe mund të votoj, se unë e shoh të tmerrshme që të vazhdohet të ndërtohet. Cili është qëndrimi juaj ndaj këtij çfarë? Ndryshe nga zoti Velia dhe kapiteni i tij, ne kemi qenë shumë të qartë në këtë gjë. Duke përdorur fjalën moratorium, zoti Velia përpiqet gënjej dhe të mashtrojë elektoratin, sepse moratorium tha dhe zoti Basha, dhe pastaj mbas 6 muajsh një viti ja kërciti me leje pallatësh. Po. Moratoriumi nuk zgjidh problemin që ne kemi. Problemin e zgjidh standardi me cilin ne duam të zhvillojmë qytetin. Domethënë, zoti Velia duhet i përgjigjet pyetjes që ne edhe kemi bërë publikisht. Zoti Velia, nëse do të ishte kryetar bashkie, a do ta kthente zonën poshtë liçenit, poshtë dikës liçenit, përsëri brenda parkut liçenit siç ka qenë? A do ta kthej zonën mbi Akademinë e Arteve, e cila është hequr nga parku i liçenit? A do ta rikthej brenda parkut liçenit? Apo jo? A do ta rikthej trekëndshin përballë ekonomikut, i cili është gati për të firmosur leja ndërtimit, dhe shpresojmë që zoti Basha të ketë frikë dhe mos e firmosë gjatë kësaj periudhe. A do ta rikthej atë parcel brenda parkut të qenit? Këtyre pyetjeve zoti Velia nuk i përgjigjet dhe ka frikë të përgjigjet. Sepse është financuar nga ato biznese të cilat kanë interesa për të zhvilluar. Nga cilat? Edhe ai. Po padyshim financuar. Fakti që ne sot kemi një fushat që po shkon ju po thuhet. I njihni me emra, i dini keni konkretisht që është financuar apo merrni amendësi se edhe kjo. Është shumë e qartë. Fakti që zoti Velie sot deri më sot i ka shkuar fushata po thjesht 1 milion euro. Nuk mbi 1 milion euro. Sot fushata vetëm është vetëm është deklaruar kjo apo? Jo. Po ne kemi bërë një vlerësimin ton. Nëse ju keni një gazetar investigativ, bëni tuaj dhe na thoni. E vërteta është që vetëm posterat që janë vendosur nëpër Tiranë. Edhe më shumë. Shkojnë gjys milion euro, të gjitha bashk, posterat e dy kandidatëve kryesorë. Vetëm posterat, pa llogaritur reklamat. E të dyve. Pa llogaritur reklamat që po bëhen, pa llogaritur gjërat e tjera, dhe po flas posterat që vijnë zyrtarë nëpër stacionet e autobusëve etj. Etj. Një poster kushton 2000 euro në muaj. Dhe janë mbi 250 postera nëpër stacionet e autobusësh nëpër Tiranë. Tani, kush i financon këto para? Janë para të cilët ne kurrë nuk i marrim vesh, dhe kjo po ndodh është pikërisht ajo ripërsëritje e modelit që ju that. Ripërsëritet e njëjta gjë. Ne kemi kandidat partish dhe parti që financohen nga biznese që ne nuk i dim kush janë. Dhe fare mirë, këto janë bizneset që gjithmonë financojnë fushatat, fusin 10 lekë dhe duan 100 lekë mbrapsh. Dhe pra, ku dalin këto 100 lekë? Për dal tek moratorium. Me leje pallatesh. Për dal tek moratorium. Si interpretoni atëre moratoriumin? Nuk ka vlerë që kur të vi qeveri, a do ta ndërpresim moratoriumin dhe do vazhdojnë ndërtimet? Kështu. Po, mendimi më shkyr. Dhe cili është vizioni juaj në këtë? Vizioni i on dhe imi është i qartë. Ne duam që qytetarët e Tiranës të kenë të drejtë të bëjnë një referendum për si duan që të zhvillohet qyteti. Kjo do të thotë, qytetarët e Tiranës duan të votojnë për zonat e gjelbërta të qytetit që ti ruajm, sepse nëse ne nuk e bëjmë këtë gjë, këta jo vetëm që do vazhdojnë të ndërtojnë, por do vazhdojnë të na shkatrojnë hapësirat e gjelbërta. Ne kemi nevojë që të bëjmë një referendum ku qytetarët e Tiranës të thonë, nëse një zonë, një lagje, një mini bashki nuk ka kopshtet, shkollat, çertet e mjaftueshme që qytetarët i çojnë fëmijët e tyre në mënyrë të sigurt, ku shkollat mos janë me dy turne, nuk mund të vazhdojë zhvillimin atë zonë pa u rregulluar infrastruktura që i shërben qytetarëve. Sepse ky ka qenë korrupsioni më i madh gjatë çerek shekullit në Bashkinë e Tiranës. Kryetarët e bashkive japin leje ndërtimi, shtojnë intensitetin e zonave pa marrë parasysh fare shërbimet që duhet marrin qytetarët në atë zonë. Dhe kjo do thotë që sot në Tiranë kemi tre fishin e banorëve të viteve 90. Po kemi pothuajse të njëjtat kopshte shkolla dhe çerdhe që kemi pasur në vitet 90. Dhe kjo është arsyeja që kemi shkolla me dy turne dhe nxënës të përklasa të paketuar së sardele. Kemi një problem tjetër që unë kam shpesh përsëritur këtu, kemi 0.5 metër katror gjelbrim për banor, ndërkohë që norma është 7, që do thot 14 qytete në qytet. Juve si problemi që
është me juve, është kjo tani, se ju thoni referendum dhe kjo mund funksionoj, por që t'jemi realist edhe si pas sondajit, shanset që ju të bëni kryetar bashkije dhe pastaj nuk e din që se kryetari bashkis ka drejt bëj referendum, nuk e di si është me ligja, apo se referendumi bëhet edhe... Kushtetuta e lejon referendume lokale për çështje lokale. Okay. Atëherë, ne 132 problemi që del, si pas mendimin tim, për të vazhdu dhe atë pyetjen që bëri Sonila më parë për të ardhmen tuaj, sepse problemi që del është ky, që gjithsesi vështirë se juve do të dilin te kryetari, po unë do të shpresoj që të merrni mbi 10% dhe të bëhet një forcë që ngjall një shpresë për të ndryshuar. Ky është mendimi realist. Pra, mundësi për të ndryshuar vërtet tani këtu dhe këtu është lind një gjë që e diskutuam edhe dje që juve për shembull nuk keni në Këshill Bashkiak edhe po morr 10% dhe po të ishit një parti, nuk e di se sa ju bie, po do kishit disa. Kam që Këshill Bashkiak po fitoi bashkinë. Këta sa do pik. Po ta mbaroj unë pastaj. Pra, ide, këtë po thoja, por që kryetar, në që vëzë ju do... E zemë se fitoj, kështë bashka ka? Pikrish, me sa di unë nuk ka do të, sepse nuk ka listë të këshillit bashkjak, sepse është kandidati pa varë, nuk është parti. Nuk ka. Tani, problemi është që lidhet me të ardhmen, që... Po bandeta është të sa krah të lirë do të ketë? Do më dhenë, unë kam qenë i mendimit që juve, edhe me 10%, po të kishit bërë një parti, mund të kishit pasur 3, 4, 5, nuk e di sa i bien kandidat, po të merrni 10 ose mbi 15%, dhe për dit të paktën kjo parti do të denonconte ato vendime që do të merrte, që ishin kundër programit tuaj, ose do, dhe kjo do t'ju rriste edhe reputacionit që për një votim tjetër, për një vot tjetër, në qofë se do të vazhdoj. Dhe këtu tani është qik e pa qartë, nuk e di cili është vizioni juaj në, për një të ardhme në këtë kuptim, për ta... zhvilluar këtë lloj shpresë, këtë lloj sfide ndaj sistemit. Zoti Lubonja, e para unë nuk e di çfarë sondazhi po referohuni lidhe me rezultatin, sepse unë di që ju dje nuk keni nxjerr rezultat për referohet të besueshmërie që besueshmëria që e lartë. Besueshmëria juaj ishte 38, e Velisë ishte 58. E madhe ishte gjë. Mua biles para se ty aktu një nga personeli aty te zyrat më tha që e pat rezultatin e sondazhit për besueshmërinë sepse ishte e njëjtë me kandidatë të tjerë. Jo, gati bejo ka drejtë dëgjoj. Jo. Ishte 80% në Baras, besueshmëria që e Baras me kandidatë të tjerë. Besueshmëria po. Po besueshmëria po. Besueshmërisë të njohjes. Ishte aq se me kandidatë. Njohjes që jo, jo, besueshmëria ka drejtë gjë. Me gjithë jo, 40. Jo, ka gatron ka drejtë gjë këtë pikë tani dhe lëre këtë histori. Jo. Megjithatë që shkojmë aty. E para njëherë ne kemi hyrë kësaj gare për të fituar dhe ne jemi të bindur që qytetarët që duan një bashki të ndershme, një bashki me integritet, një bashki që punon për qytetarët, që një bashki e cila drejtohet nga njerëz që nuk janë financuar nga bizneset të dyshimta që ne akoma nuk i dim cilat janë, nga kandidatët e tjerë, jemi shumica. Ne kemi marrë firmat e 4% të votuesve që dalin realisht votojnë për të quajnë KQZ për të regjistruar. Po si nuk e dini ju, zoti Bojaxhiu, po shif pallatet, kush kanë qenë pronarët e pallateve, kush kanë ndërtuar pronarët televizionesh, edhe i dini. Po, a përballoheni dot me gjithë këta se këta janë forcë madhe. Në qoftë votuesit e qytetit Tiranës, në qytetarët e Tiranës më japin votën, padyshim që përballohemi. Se kush janë ata? Jo, ne jemi sovrani këtij vendi, nuk janë ata. Jo, ka e zëm se jemi kryetar, mund punojmë me Këshillin Bashkiak PSPD se po e pyetja ime është pse mos punoj? Çfarë ka? Domethënë, ne më mendojmë se sabotojmë çdo moment me gjëje. Atëherë zoti Bejtia, le të futem pak kësaj tjetër legjende urbane që ka ndodhur në Tiranë. E filloi zoti Basha, duke thënë që më kanë bllokuar prandaj s'po punoj. Se dy vitet e para që s'kishte bllokim, nuk është që rregulloi në gjë në Tiranë. Po tani, më vonë e kuptoi kryeministri Rama që kjo teza që nuk punohet pa pushtetin qendror, dhe ka filluar ai ta përdori tani për të friksuar qytetarët. Dakor? Dhe këtu është turpi i këtij vendi që kryeministri del dhe frikson dhe kërcënon qytetarët e këtij vendi. Është skandal, thonë. Është turp, nuk është fjala tur, nuk është për forcë tre, do të jetë më e hashtë. Po, në rregull, është krim, është. Dhe e vërteta është kjo. Nëse neve kemi këtë situatë, atëherë problemi ynë në Tiranë nuk është parkimi, trotuari dhe rruga, po është marrëdhënia me pushtetarët. Jemi ne, sovrani, dhe i vendosim ne dhe këta na shërbejnë neve apo ne duhet të kemi frikë. Jo, po keni një handicap teknik, po ne ta mbaroj pak. E para, e dyta, çfarë ka ndodhur në Tiranë realisht? Në Tiranë ka ndodhur kjo. Kryetari i bashkisë ka qenë dhe kryetari i opozitës për gjatë këtyre 10 viteve, me përjashtim të një periudhe 2 vjeçare.
dhe ka përdorur bashkinë si llogore lufte kundër qeverisë. Dhe qeveria ka përdorur pushtetin qendror si llogore lufte kundër kryetarit të opozitës në bashki. Dhe kjo ka sill bllokimin. Nuk ka pasur në asnjë vend të Shqipërisë bllokim të pushtetit lokal siç ka ndodhur në Tiranë. Bashkia e Durrësit ka 8 vjet që drejtohet nga një kryetar bashkie IPS-s. Këshilli bashkiak i Durrësit ka 8 vjet që kontrollohet nga Partia Demokratike. Dhe përveç në një sherrë në këshill bashkiak dhe bllokimin një javor, Bashkia e Durrësit ka punuar normalisht. Kështu që e vërteta është që në Tiranë ka ndodhur bllokimi për shkak të polarizimit dhe konfliktit politik. Unë nuk kam ndërmend as tim kryetari opozitës, as ta përdor bashkinë si llogore lufte. Kam ndërmend që bashkia të jetë llogore për të shërbyer qytetarëve në jetën e tyre përditshme. Do të keni dy fronte. Ky front që është politik dhe fronti që përmendi Lubonja, fronti ekonomik, financiar i lidhjeve shumë të forta, të cilat kanë ndërtuar sot betonizimin në sensin metaforik të pushteteve politike. Ne sot nuk flasim për pushtete politike, flasim për Verdorisht pish kafe me kryetarin e Këshillit Bashkiak, si anim që kërkon kafe. Ja, një moment. Ramës dhe kërkosh ti atë. Domethënë si do arrish të destrukturosh Po po, shumë drejt. Domethënë në këtë rast unë jam një votues, si do arrish të destrukturosh? Okej, kam pamja politike, flas këtë masë të rëndësishme lidhjesh ekonomike financiare të frikshme me një të kaluar sa vjeçare. 20 vjeçar. Si do arrish gjersh? Atëherë, çfarë supermenësh do të kesh në staf? Nuk ke nevojë fare të kesh supermen. Stafi im në Bashkinë e Tiranës do të jenë njerëz profesionistë, të aftë, të zgjedhur me konkurse, edhe nën kryetarët e bashkisë do t'i marr me konkurs, nuk do t'i marr as se i njoh as se nuk i njoh. Po të gjithë me konkurs kanë të thënë. Jo. S'është e vërtetë me konkurs. Un do t'i marr me e para nën kryetarë është totalisht i kryetarit të bashkisë. Un besoj që qyteti i Tiranës ka njerëz profesionalisht dhe të aftë sa duash, unë nuk i njoh të gjithë, unë dua të shpall një konkurs dhe nën kryetarë do zgjidhem me konkurs. Jam e bindur që ka shumë njerëz në Tiranë që e meritojnë dhe unë do doja të kisha për krah stafin tim dhe të ishin pjesë e ekipit bashkisë Tiranës. Tani, interesat ekonomike dhe financiare. Aty më ngjesh filmin më. Jo, do të përgjigjem se po mbani 3 pyetje në të njëjtën kohë. Më leni ti përgjigjem me radhë. Ky emision banon quhet gryka topit. Po jo, nuk kam problem. Bëni 3 topa, vetëm më leni ti trajtoj me radhë. Atëherë, në lidhje me këshillin unë përgjigjen e dhash. Problemet në Tiranë kanë ndodhur për shkak të korrupsionit. Dhe në Tiranë shkatrimi ka ardhur sepse Këshilli Bashkiak ka vendosur të bashkëpunojë me këtë korrupsion dhe këtë shkatrim. Kryetarët e bashkive kanë bashkëpunuar dhe kanë qenë pjesë e këtij shkatrimi dhe kryeministrat kanë qenë pjesë e këtij shkatrimi. Çfarë do të ndodhte nëse mjafton një nga këto hallka? Thoshte jo, unë nuk jam pjesë e këtij pazari. Në Tiranë nuk do kishte ndodhur ky shkatrim. Dhe ne këtë do bëjmë. Nuk ka nevojë që të jenë të gjitha hallkat dakord që mos shkatërrohet Tirana. Mjafton një hallk. Thot, unë nuk dua ta shkatërroj Tiranën. Unë nuk jam interesuar të bëj pazare për të shkatërruar qytetin tim dhe qyteti nuk shkatërrohet dhe ne të paktën ruajmë këtë që kemi. E pra, se qyteti ka vdekur, thoshte edhe Artan Fuga, prandaj në i tërmet mund të shpëtoj, ose të hikin banorët, kishte tre versione, dhe mund të shqip realisht kërkoj nga juve se qarë si mund të përfitironi. Do më thënë, ideja juaj për të ardhmen, përsa i përket vizionit të jetueshmërisë së qytetit, se si mund të përmirësohet jetueshmëria e qytetit, në që se keni një, dy, tre gjëra që janë kryesore, që për mua lidhen me rritjen e, me paksimin e densitetit, ose me rritjen e apsirave të gjelbëra, me e aerit, pastrimin e aerit, që janë gjëra kryesore, ka umbër dhe ideja e ndërtesave të vjetra historike, se s'ka më, po të pak të marim aer, marim frym normalisht, nuk di qarë vizioni keni konkretisht, sepse dëgjojmë shumë gjëra, dëgjojmë, duhet të vazhdoj bulevardi andej, duhet shtohet Tirana këtej, do mën, ka shumë vizionet, do të dhja se si e vizionet, edhe unë kam një vizion të jimë, po së është vëndi këtu për të thëmë, cili është një vizion juaj, disa skicim, një skicim. Atere, vizion jo në ratë parë është që Tirana të administrohet me integritet dhe të mirë managjohet. Tirana ka shumë kapacitete që duen mirë managjuar. Sot që ne flasim, Bashkia Tiranës nuk mbledh dot as gjysmën e taksave të pronës. Dhe e kuptoni se çfarë keq menaxhimi do thotë kjo. Nuk po flasim për një person që ka një biznes dhe ikën fshihet. Po flasim për një objekt fizik që duhet i vësh dinamit që ta shëmbësh apo ta heqësh dhe Bashkia Tiranës nuk arrin të marrë as taksat e këtyre pronave. Pse? Sepse gjithë kryetarët e bashkive që kemi pasur e kanë mendjen se si t'japin leje pallatesh. Se si të bëjnë studime që t'i vënë një ndërtimi mikut këtu dhe mikut atje, dhe jo se si të mirë manaxhojnë
aksat e bashkisë dhe të bëjnë punën për atë gjë që ne kemi zgjedhur. Kështu që në radhë parë Bashkia e Tiranës ka hapësira të jashtëzakonshme për të mirë menaxhuar, që të ulen kostot dhe shpenzimet, të ulet korrupsioni edhe në kuptimin e tenderave dhe procedurave të brendshme dhe të rritet pa rritur taksat, pa ndryshuar asnjë gjë. Thjesht duke zbatuar këto ligje që ne kemi. Taksa e pronës, taksë është rritje me këtë varfëri, ku do i gjejnë njerëzit? Po pse është drejt? Është drejt që gjysmat i paguajnë dhe gjysma mos i paguajnë? Se kjo është një lloj, mund të themi, një ndonjë gjë me dritat. Mos i paguajnë dritat me që ca kanë lekë dhe ca s'kanë. E njëjta është. Tani, nëse neve duam të bëjmë shtet, duhet të zbatojmë ligjet që kemi vendosur. Nëse nuk na pëlqejnë ligjet, hajde të ndryshojmë ligjet. Jo të themi hajde të shkelim ligjet, se këtë kemi bërë 25 vjet, këtë rezultatin e kemi parë. Tani, gjëja parë, siç e thash, ne duhet të ruajmë hapësirat që kemi. Sot, qytetarët e Tiranës nuk e dinë, por përveç lulishtes të Skënderbeu, lulishtes të Parku Rinia dhe fushave të stadiumit Dinamo, fushave të hapura, të gjithë lulishtet e tjera të Tiranës që ata shohin sot, janë zona ndërtimi në projektin urbanistik që ka Tirana sot. Të gjitha, mbrapa Pallatit të Kulturës është trua ndërtimi. Ana Pallatit të Kulturës e lulishtja ngushtë midis Sahatit dhe Pallatit të Kulturës është shesh ndërtimi. Lulishtja përballë Rognerit, që është dhe busti që Malstavës dhe bunkeri që ju keni, është zonë ndërtimi. Lulishtja e 1 Maji është gjithashtu një ndërtimi. Të gjitha zonat e gjelbërta janë futur në zonë ndërtimi. Dhe ato lulishte që qytetarët sot mendojnë që janë lulishte, për shembull, çfarë thot Alim Kosova për këtë bëjtë se ti shpallë votën mua, po dhe ti e ke shpallur për Alim Kosovën? Kam thënë nuk e kam marrë. Nuk e ka deklaruar votën. Nuk e ka deklaruar. Pasu se kisha deklaruar, po. Me rezultatin pa vendosur. Me orientim. Në fakt rezultati pa vendosur. Po për Sazanin, unë votoj edhe për Sazanin. Në rregull, jo, unë po vetë çfarë thon Valimi, po. Dhe edhe lulishtja që ta din qytetarët e Tiranës. Dhe lulishtja anash ishu zinës Enver, që është bërë kote fundit. Edhe ajo është trua ndërtimi. Në fakt, çfarë ka bërë kryetari bashkisë? I ka thënë pronarit tokës si pret marrë leje. Ti lejen s'ke për ta marrë tani. M'lë mua të hedh ça dhe këtu të mbill ça bardh, mbill ça pemë që duket sikur kam bërë një lulishte. Është tokë private dhe është në plan si një ndërtimi. Kjo është shkatrimi dhe mashtrimi që këta na kanë bërë për çerek shekulli. Dakor? Dhe neve kemi nevojë realisht të themi mjaft, kjo nuk shkon më. Këta nuk mund të shkatrojnë çdo gjë që ne kemi. Dhe unë, kur thashë do bëjmë referendum, është sepse qytetarët e Tiranës s'duhet kenë më besim të klasa politike. Dhe nuk duhet thjesht të varen, sepse Gjergj Bajaxhiu po thotë unë jam i ndershëm dhe duhet bëjmë kryetar bashkie dhe ta drejtoj të bashkimi integritet. Pavarësisht se unë mund të jem kryetar bashkie, prap duhet bërë referendumi. Sepse qytetarët duke vendosur me referendum çfarë lloj qyteti duan, nuk ndryshohet dot më pa referendum. Nuk mund të bëjnë këta më pazare, nxjerrim jashtë lojë të gjithë. Zoti Bajaxhi, do të bëja gjin. Nëse kjo është ideja juaj për Tiranën dhe ne mund të ndjekim dhe një insert, ju lutem do doja biti. Por fal, ta pyes konkret, por nëse këto janë prona private, sepse ka shumë prona private. Që janë marrë dhe me si do të zgjidhet pastaj konkretisht ajo ç'a mekanizmi referendumi thotë duam gjelbrim, po ai privati do se kjo kanë Shqipëri. Si do zgjidhet konkretisht që aty ajo do kompensohet se këtu normalisht shteti duhet kompensoj se çdo lulishte mund bëhet pa vatë, se pastaj do i ndihmë. Edhe kur shpronson shteti, shpronson me çmime. Kjo ka ndodhur, jam dakord, po mekanizmi zotë Lubonja, nëse mund të përgjigjem pyetja më shumë vend. Atëherë, çfarë kemi parë në gjatë këtyre 25 viteve? Se ne folëm vetëm për mënyrën se si kryetarët e bashkive kanë zhvilluar pronën private pa e harmonizuar me interesin e komunitetit. Kjo ishte ajo që folëm deri tani. Tani shkojmë pak te çështja e pronës. Duke zhvilluar mbi interesin e komunitetit. Shkojmë pak te çështja e pronës. Si është përdorur prona nga ky shtet? Neve kemi sot qytetarë Tiranës me shtëpi qerpiçi që nuk marrin dot leje për të rregulluar çatin që i pikon. Nga ana tjetër, kemi qytetarë të tjerë, të cilët kanë shkuar te komisioni i kthimit kompensimit të pronave. Në kundërshtim me ligjin dhe në abuzim, kanë marrë një pronë mbrapsht që ka qenë lulishte, që s'duhet ta kishin marrë. Dhe pastaj kanë bërë leje pallati dhe kanë ndërtuar një pallat ose mund të jenë duke ndërtuar pallate në lulishtet që ka pasur qyteti. Tani, sepse është bërë një padrejtësi, sepse është shkelur ligji dhe është bërë një gjë e gabuar, kjo do të thotë që ne duhet të vazhdojmë bëjmë njëtin gabim? Kjo do të thotë ka shumë pronar që në kundërshtim me ligjin kanë marrë pronat mbrapsht tek parku i liçenit. Ju nuk e dini, po ka njolla të tëra brenda në mes të parkut liçenit që i është kthyer prona pronarëve.
Pse i është kthyer vetëm disave dhe jo të gjithëve? Sepse këtu fillon padrejtësia, ne këtë po flasim. Ne kemi krijuar një sistem politik administrativ i cili nuk funksionon me drejtësi, nuk funksionon në mënyrë të njëtrajtshme. Nëse ne do t'ja kthejmë pronat pronarëve, duhet i marrin të gjithë një lloj. Pse ca duhet i marrin pronat me mikët dhe ca nuk i marrin dot? Si bëni publike këto emra? Po unë nuk jam gazetar investigativ. Unë sa po ju keni. Unë po ju them sheshet dhe vendet. Nëse doni detaje më shumë, tani unë nuk mund të bëj dhe politikanin dhe kandidatin dhe gazetarin investigativ. Jo, ka vetëm një problem, zoti Bojaxhi. Në këtë vend akuzohet shumë. Po bravo. Edhe pikërisht sepse akuzohet shumë, gjithkusht mund të flasë për dikë dhe denoncimi ka humbur vlerë, është vlefsuar. Domethënë, në momentin që del një alternativë re, nuk mjafton. Atëherë më lini të jap një shembull. Lulishtja para PD-s. Ai ishte lulishtë. Po. Ju kthye pronarit apo disa pronarve, është po bëhet udhale e pallati, në fakt në bashkëpunim midis zotit Rama dhe zotit Berisha. Është ngrit një gradaciel kështu lart aty hapur edhe një shtrirë kështu 100% e pronës është ndërtuar. Domethënë është dhënë leja në 100% sipërfaqes. Pa përdorur asnjë lloj koeficienti. Kush e ka dhënë leje me qira? Zoti Rama ka dhënë lejen, zoti Berisha ka miratuar, kanë qenë dakord gjithë palët në atë moment. Tani, ja dashi shembull konkret, më qendroni shembull. Tani, çështja që ndron këtu. Se ndodh kjo? Sepse ka korrupsion, jo vetëm tek zhvillimi i pronës, po mënyra se si kthehen pronat. Po bra. Tani ne janë duam të ligjet bile. Ashtu. Ne tani duam të themi do zgjidhim 500 probleme dhe nuk do zgjidhim asgjë, apo duam të fillojmë themin radh parë, nëse kjo është zonë gjelbër, do ngelet zonë gjelbër. Nuk ndërtohet më. Dhe vetëm në këtë mënyrë nuk ka nevojë njëri të shkojë të korruptojë komisionin e kthimit të kompensimit pronave, sepse pse shkojnë pronarët dhe japin lekë që ti marrin këto prona mbrapsht në zona që janë të gjelbërta. Vetëm kur e dinë që është e mundur që të marrin leje ndërtimi në këto zona të gjelbërta. Domethënë e dinë që mund ta rregullojnë me kryetarin e bashkisë apo me kryeministin që të marrin leje. Dhe këtu fillon korrupsioni. Kryetari i bashkisë Tiranës në të gjitha vitet, po të donte, i thoshte mua zotri nuk më intereson a ke marr pronën apo jo. Kjo është lulishte e qytetit, do ngelet lulishte. E drejta e pronës është një gjë, dhe është e drejtë kushtetuese të kesh pronën tënde nëse ta ka njohur ligji. Po e drejta për ta zhvilluar pronën është e drejtë administrative, nuk është automatike. Ti mund ta kesh tokën, ta gëzosh, shko ha barën aty nëse do barën. Nëse do që të ndërtosh, është e drejtë ta ushtroj pushteti lokal që ka interes komunitetit ta zhvilloj një pronë apo jo. Një pyetje kam këtu. Pikërisht për këtë sepse bëmi debat para disa ditësh mbi zhvillimin e pronës që mua prapë më shqetëson. Sepse okay, e kuptova që mund të mbronim zonat e gjelbërta nëpërmjet jush. Po prapë më lind pikpyetja e madhe tek zhvillimi i pronës. Tek ajo që quhet zhvillimi i pronës e përmendet edhe shtëpitë me qerpiç. Tani një gjë tjetër që ka ndodhur në Shqipëri është që edhe atje ku s'ka pasur në Tiranë veçanërisht, po them, po edhe në vende tjera, edhe atje ku s'ka pasur lulishte, po ka pasur një shtëpi, një kaçe, për shembull, me një obor që gjithë mund bëjnë 150 metrë katror apo ja po them 200 metrë katror, në vend që të zbatohet ligji dhe të ngrihet si pas ligjit, me sa di unë, 1.8 herë si përfaqa, do më thënë të ngrihet 2 kate, 3 kate, a i sa i vjen po qenë 200 metrë katror, është bërë një ndërtes 10 katëshe, që si pas ligjit, si që di unë në Francë, ku do në botë, në qofë se bëhet kjo, ti e i detyruar që asaj shpis tjetër me qerpiç atje afër dhe asaj tjetërës, ti ja për strehim këtu, sepse ajo do bëhet lulishte, sepse do ruhet raportin ndërtim gjelbrim. Dhe kjo është një, kjo ka krijuar për mendimin tim dëndësine të mërshme që kemi sot që zdim ku futemi, s'ka asë trotuar e rrugë, dhe dyta, pastaj, pyetja ime është edhe lidhur me atë, se sa keni në programin tuaj atë ruajtjen e asaj pak memorie historike që i ka ngel Tiranës. Këtu vim në territorin e zotit Bojaxhi, sepse drejton, do me thënë është pjesë e një strukture që ka patur. Sepse edhe këto shpit, dy kaqe, edhe me qerpiq, edhe këto kanë historinë të tyre. Unë jam Sali Berisha, kur ishte kundra e Tiranës, dhe thoshte i vlerëson dhe shpit me qerpiq. Dhe kjo është të mëshme. Pastaj, doli atë dhe shkojnë atyre, ju ka lërgë qerpiqi, kupton, si mazësa e ka këthyrë mua betë. Zoti Lubonja, unë jam fakt edhe, kam qënë fakt bashkëkryetari forumit për trashëgimin kulturore, është një grup civil, i cili përpiqet ngrirë zërin dhe përtruajtur objektet me vlerë që ka Shqipëria dhe identitetin. Por,
E vërteta është po, Tirana, unë mendoj që Tirana ka nevojë të zhvillohet akoma. Unë nuk mendoj që në Tiranë është hedhur shumë beton, unë mendoj që në Tiranë është hedhur beton keq. Dhe një nga këto raste ekstreme dhe skandaloze është Komuna Parisit. Komuna Parisit, që ta dinë sot qytetarët e Tiranës, është një vend ku vinë pedagog me student nga jashtë për të parë një zonë, një lagje të re, se si u zhvillua nga fillimi dhe se si nuk duhet bërë kështu. Etaloni më i keq. Në vend që të vinë ata dhe të shohin gjë të mirë që ne kemi bërë, ne ata vinë për të parë një rast se si nuk duhet zhvilluar një lagje e qytetit. Por, unë mendoj që Tirana ka shumë zona dhe hapësira që mund zhvillohet. Ka lagje të tëra që kanë nevojë për të rizhvilluar. Që unë nuk jam kundër zhvillimit pronës. Unë nuk jam, ja, ta mbaroj. Ta kuptoj se nuk duhet ta kuptoj ç'është zhvillimi. Po, jo, do ta shpjegoj. Lubonja, se duhet kalojë te publiku. Nuk jam kundër që pronarët kur e kanë tokën të respektohet e drejta pronës dhe të mos trajtohet njëri nënës tjetri njerëkës. Kjo do të thotë që prona duhet zhvillohen në harmoni me interesat e komunitetit. Kjo do të thotë që neve, nëse duam të ndërtojmë, se nuk është e thënë, mund ndërtosh 10 godina ngjit me njëra tjetrën dy kaçe, mund ndërtosh një tollë gjatë dhe të kesh hapësirë të gjelbër të rreth rrotull. Çështja që ndron çfarë standardi jetese ne duam të kemi. Dhe prandaj thashë ne duhet vendosim një referendum. Me pra, jo, s'po kuptoj juve për çfarë jeni? Ju s'është çfarë? Për shumë kaçen e lart, për shumë gjë. Ajo çështje, siç ti do të zhvillohet kjo. Shikoj. Ajo është çështje se unë nuk shoh vend për çemento këtu, unë shoh vend që ato shtëpit, më fal, siç e shoh unë, mund bëjmë debat pak. Unë e shoh kështu që po të kisha para, tot si shtat ju, që unë do të marr tash taksat e pronës apo jo, dhe do krijoj para. Gjë e parë që do bëja unë, po të isha kryetar bashkie, do të identifikoja ato zona, ato shtëpite keq e këqija që s'kan as vlerë historike atje, t'ju kompensoja atyre pronarëve, merrini, dhe ato aq para sa kam, hapa sa hapi dhe ato ti bëja parqe për të krijuar frymëmarrje për këta të tjerë që po ju merret fryma. Po i shet idet morë Lubonja. Jo mos idet për idet nuk është se po absolutisht. Jo zoti. Domthon, bësh aka, çdo gjë pak idet e mojë. Për të vlerësuar, për të vlerësuar zoti Lubonja. Ose mungojnë fushat e sportit, mungojnë studion. Zoti, për të vlerësuar zoti Lubonja dhe kjo është me vërtet jam domthon meriton që thuhet zoti Lubonja ka qenë shumë konsistent gjatë gjithë këtyre viteve në këto qendrime. Është një nga analistët e pakët që ka qenë totalisht konsistent në që ka nevojë që ne të bëjmë luftë kundër kësaj klase politike dhe sistemit që kanë krijuar. Kështu që për këtë gjë është domthon është një shembull i jashtëzakonshëm që ne duhet ta kemi parasysh. Tani, zoti Lubonja, unë nuk jam arkitekt. Unë dy të them vetëm një gjë, që ne kemi nevojë të vendosim nëse do ta zhvillojmë qytetin e Tiranës më tej, si me çfarë standarde? Domethënë, nuk është problemi sa katë do ndërtohet një godinë. Çështja është, çfarë është raporti që ne duam të kemi midis banimit, hapësimit gjelbër, këndit lojërës, këndit sportiv, shkollave, duhet të kemi shkolla me 50 nxënës në klasë apo me 30 nxënës në klasë? Do të kemi shkollat me një turn të gjitha apo jo? Çerdhet e tjera të tjera. Pastaj, mënyra se si kjo arrihet, unë nuk mendoj që ka një metodë. Unë nuk mendoj që neve mund kemi aq fonde dhe aq lek nga taksat, sa ti bëjmë këto me shpronësime. Një pjesë do bën me shpronësim, një pjesë do t'i thuhet pronarit privat nëse do ta zhvillosh pronën, do ta zhvillosh në këtë mënyrë dhe kaq koeficient do ta përdori komuniteti, kaq e ke ti për të ndërtuar. E të tjera me radhë, do t'i themi pronarit që taraca nuk është më pronë jota, pronë jotja. Taraca është pronë e komunitetit, e bashkisë apo e mini bashkisë. Dhe në taraca do t'i kemi me gjelbrim. Kjo do të thotë gjithashtu që duke i pasur taracat, duke i theksuar që në fillim dhe me ligj dhe me rregull që janë pronë për bashkët, çdo ndërtues dhe çdo individ që ndërton mbi taracën e një pallati do të penalizohet sikur ka shkelur pronën publike. Sepse kjo është një nga mënyrat për ta shpëtuar këtë gjë. Taraca me gjelbrim. Lubonja. Vështirë, duket se Lubonja e kemi pa shumë të kufizuar shumë shpërndajmi dot, ëh. Zoti Lubonja, vitemi pa shumë kollajshme, shumë normale. Por pse e them këtë gjë? Gjithë tani i kemi me cisterna, po. E di çfarë kemi në Tiranë? Ne kemi raste që dikush ka marrë një leje pallati për 8 kate, ka ndërtuar 10 kate shtesë. Dhe pastaj mas 2-3 vjetësh e ka legalizuar dhe nuk ka asnjë dokumentacion, as nga i nuku kombëtar, as nga i nuja vendore, që të ketë bërë një proces verbal për shkelje. Ky është korrupsioni që ne kemi. Zoti Bojaxhi, një moment, ka dhe një reagim, unë kam ndjekur shumë rrjetet sociale gjatë këtyre ditëve. Tezat tuaja janë të prezantuara. Ne kemi ndjekur, kemi dhënë edicionet tona informative, ka një pasqyrim të plot, pa përjashtuar asnjërin. Por ka një krizë besimi të përgjithshme. Një krizë besimi e cila lidhet përsëri me kastën. Kur u analizua televizia BP Krilo, se cila hedhi për të destrukturuar sistemin, shumë tani që a mund ta mbajmë të artën këtu? Vetëm një moment, do të kaloj pak më vonë.
Për destrukturuar sistemin, u shprej që i arriti deri diku qëllimit, por nuk krijoi një ideal, nuk krijoi dot një aksion konkret. Ju jeni duke folur për ide të jashtëzakonshme, ju po thoni atë që ne shohim për ditë. Ne nuk kanë nevojë të na thotë njëri, ajo masakër që është bërë atje, dhe këtu po flas si publik. Sot ne kemi nevojë të denoncohet konkretisht dhe ta dimë që kjo alternativë re që vjen, denoncon duke vënë gishtin në plak sepse pikërisht do arriti rezistoj presioneve të tilla. Njerëzit presin nga ju edhe pak më shumë revolt ndaj kasës. Madje po citoj Bushatin, kolegun e Bejtës dhe të Lubonjës, cili thotë, nëse nuk e ngre zërin më shumë për të nxjerr bojën kastës, mund të përfundoni bojaxhi kastës. Shumë interesante. Shumë ka tipin ngjeshi zëpërtasi do lërazi. Tani Bejtë, zoti Bejtja është një tip shumë i qetë. Po. Unë nuk besoj që jam aq i qetë sa zoti Bejtja, por edhe unë kam tipin tim. Tani unë nuk mund të dal zëpërtas. Më vjen keq, nuk jam tipi tillë. Jo të bërtit, por denoncimi nuk është decibel. Denoncimin unë e kam bërë dhe me që kemi këtë hartë në parkut, a ka problem që unë të çohem këmbë? Shumë faleminderit. Atëherë, që t'ia tregojmë qytetarëve të Tiranës. Ky është liçeni i Tiranës. Kjo është diga e Tiranës. Dhe këto dy njollat e kuqe janë njollat të cilat janë hequr nga parku i liçenit dhe janë dhënë si zona ndërtimi. Dy leje të dhëna janë te këto dy njolla, por ajo në mes. Ka akoma ajo në mes, ju them drejtën, nuk e di sakt çfarë është, po aty më duket do të bëj kryeministri atë parkun e famshëm olimpik që është tjetër fasad tipike. Domthonë është një lloj se ajo që plani francez, se bëjmë një plan për klientët tan, i vëmë një emër të bukur, një etiketë franceze, belge, holandeze dhe në këtë rast kemi gjetë parku olimpik dhe duket sikur ne do gënjehemi. Tani, një leje është dhënë këtu, një leje tek ajo njollë. Por lejet nuk janë dhënë në gjithë sipërfaqen e njollës kuqe. Ka akoma, sidomos këtu. Po, gjithuni. Ka akoma leje që këta duan të japin në këtë zonë këtu. Sepse ajo leje që është dhënë nga këtu e këtej. Këtu e poshtë nuk është dhënë leja. Ne kemi thënë këtë gjë. Kjo zonë do t'i rikthehet parkut liçenit, nuk do të ketë asnjë leje të dhënë këtu. Po parku olimpik do të bëhet ngjitur ama. Po parku olimpik për mendimin tim s'duhet bër. Parku olimpik ndihmon teorinë që kjo zonë poshtë digës mund ndërtohet. Tani, tjetër gjë, kjo zonë këtu është brenda parkut liçenit, e kanë kthyer në njollë ndërtimi. Ajo zonë këtu është brenda parkut liçenit, e kanë kthyer në zonë ndërtimi. Ai trekënd që atje sipër është trekënd që përpara ekonomikut që tham, nga krau tjetër rrugës Elbasanit, ka qenë njollë brenda parkut liçenit e kanë hequr. Po këto. Kjo këtu është garda që e kanë hequr nga parku dhe e kanë kthyer në njollë ndërtimi. Kjo njolla këtu katrore mbi mua është zona mbi Akademinë e Arteve, që unë thash që e kanë hequr nga parku, e kanë kthyer zonë ndërtimi. Çfarë duam denoncimin? Në sa vite është bërë ky dëm? Ky është bashkëpunim përveç atij trekëndshit atje. Përveç atij trekëndshit atje dhe këtyre dy njollave këtej që sa vjeçar është? Vjeçar. Po them. Atëherë, përveç atij trekëndshit atje dhe këtyre dy njollave këtu që kanë përshtypjen janë çështje Basha Berisha, të gjitha këto të tjera këtu janë bashkëpunim Nano Rama, Berisha, Basha, janë të gjithë në tavë. Këta njerëz, kur vjen puna për të shkatruar qytetin tonë, i kanë firmosur dhe i kemi treguar dhe me firmë, që ka, për shembull, në një diçka të tillë të gjashme, është firma e zotit Rama dhe zotit Berisha, për t'i hequr këto njolla dhe për t'i kthyer në trua ndërtimi. Tani, më shumë, denoncim se ka që unë nuk e di se mund bëjmë, se i bie që të bëhemi gazetar investigativ dhe të fillojmë tani të gjejmë dhe kush janë pronarët dhe kush është kontrata që ka bërë. Jo, s'do të bëni presionit, ball presionit nesër. S'do të bëni ball presionit? Ata, shikon, tani në Itali, po më mund ta atje marrë atë. Ishte gjerman tjetri. Ka plasur një skandal, po është termi që interesant. Ka plasur një skandal i madh i marrjes parash publike për këta refugjatët gjitha këto, dhe karakteristika kryesore është që janë të dy palët. Exact. Dhe kishin gjetur dhe termin taksi për ata që janë mbrapa. Do më thënë, qa është? Unë jam taksia dhe erdhe ti në pushtet, ti futesh ke taksia ime. Erdhi Sonila, futet Sonila në taksin time. Do më thënë, këta janë taksia, këta taksia është pjesë e krimit, nuk mund të veqonë... Unë do doja që të ma shpjegonit ku e shikonit vështirësinë, sepse e shikoj vështirësinë në dy gjëra. E para që këta nuk janë budalenjë, apo jo, këta që kanë ndërtuar, këta kanë ndërtuar media për para, kanë ndërtuar para, dhe kanë bërë sistemin, dhe në përmjet tyre ti sfiton dot. Fitojnë ata që janë klient, të cilve ata janë klient, dhe para vështirësi është kjo që keti
Kështu që të ndërtosh besimin e ke shumë vështirë me këto, sepse ja duat shoh publikun. Zoti po ja gjej, shikoj. Ju keni publik përballë. Po. Të gjë pyetjet, të gjë pyetjet. Vetëm ti përgjigjesh pak dhe pastaj marrim pyetjet. Dakor. Pyetja ime e parë është kjo. A duhet t'i lëmë gjërat që si janë, apo në ratë parë duhet t'i lëmë hapin tonë? E kam fjallin që ka emër mbi emër dhe këta. E disë është puna? Pa emër mbi emër dhe këta. Atere, t'ju them të drejta. Se përsta Gjelkeloja, Berisha, Nanorama, ato i shajmë gjithë ne. Po këta si shanë asë një? Atere, unë... Këta nuk i përmen njëri, ose i përmenin vetëm këshu në mënyrë të, si thonë, parciale, njëherë i përmenin kur janë lidh me Berishën ose me Ramën vetën, por shumica nga këta kanë bashkëpunuar me dy palët. Zoti Lubonja, unë kam bajt një qëndrim shumë të qartë, kam shprehur, kam denoncuar si janë dhënë, sepse çfarë ka ndodhur? Ajo zona, mund ta kthejm prapë tek ajo harta e parkut, ju lutem. Ajo zona mbi Akademinë e Arteve, është ajo faqja e kodrës midis korpusit të universitetit dhe gardës. Gjithë ajo faqe, dhe aty ku prishin lokalet është hequr nga njolla e parkut. Nuk është tru ndërtimi. Atëre, sa qytetarë të Tiranës e kanë ditur që ajo njollë është hequr nga parku që në vitin 2004 në bashkëpunim me të gjithë dhe e ka konfirmuar dhe Zoti Basha në planin ekzistues. 99% e qytetarëve të Tiranës nuk e dinin. Do me thënë, kjo media që ju po denonconi, kur vjen puna për të fshehur këto njollat që hiqen nga parku, sepse i kanë bërë pazaret vetë dhe janë pjesë në tav, ose direkt ose indirekt, nuk i bëjnë publike këto gjëra. Po kur i prishet në njëri pazari për koncesionin e parkimeve, fillojnë i hedhin lajmet edhe ne marrin vesh që ore këtu duhet bëhet një gjë e madhe, duhet të japin parkimet batjavad një koncesionari. Dakord? Domethënë këta bëjnë denoncime si media vetëm kur u prishen pazaret e tyre. Se nëse arrin ta bëjnë çorbën bashk, nuk na tregojnë gjë fare neve. Tani, unë nuk i di me detaje kush janë pronarët dhe kush është ndërtuesi dhe zhvilluesi. Dhe për mua nuk ka rëndësi në thel pse. Sepse për mua përgjegjës është ai politikan që ne kemi votuar, apo që një pjesë të madhe qytetarëve kanë votuar, dhe ka pas përgjegjësin të administrohet pronë në interes me komunitetin, në në kundërshtim me interes në komunitetin. Pastaj, se kush është përfituesi, unë nuk i di dhe nuk kam kapacitetet investigative që ta bëj. Por në qofë se do ta dija, në qofë se ju e dini, më jep një dokumentacionin, unë edhe sot e them emrin dhe nuk e kam problem. Por unë nuk dua tani dalë them është filani apo filani, sepse ju e dini shumë mirë që pronarët e këtyre në këto raste, pronarët është një person që ne mund ta shohim, një qytetar që ka pas diku një pron, dhe në fakt bën kontrata, si thosh, mbrapa shpine, nën kontrata që një ndërtues dhe një zhvillues bën me pronarin që nëse unë do rregulloj të marr lejen filan, do është një marrëveshje që ekzekutohet. Këto kontrata ne nuk e dim se nuk janë publike, kështu që unë nuk e di kush është ndërtuesi nga mbrapa. Pra ju nuk e dini dhe çfarë presioni ju pret, ë? Ne, po ç'shën si ka unë. Në çfarë tensie? Unë çfarë do ta përballoj? Unë kam përballuar presione në institucionet që kam drejtuar, ku kam qenë i emëruar nga titullarët e këtij shteti. Kur jam i emëruar nga qytetarët, as duhet të di fare për këto presione. Përderisa kam përballuar me këto segmente. Themi pak të qytetarët. Pyetje? Po. Mikrofonin, ju lutem. Përshëndetje. Si lidhet me idenë tuaj antisistem prania e Sejaminit, i cili është mik i afërt me Bogën, që njihet për lidhjen e tij me Ramën. Pra, është i lidhur me Kastën. Edhe një herë të lutem edhe një herë pyetjen. Si lidhet me idenë tuaj prania e Sejaminit, që është mik i afërt me Bogën, që njihet për lidhje me Ramën. Pra, njihet të lidhur me Kastën. Avokati Gjenc Boga. Mbajtë e Kastën. Po. Ke Kastën? Po, po. Atëherë unë nuk e di nëse po përmendim emrin e një avokati që është person privat. Dhe mua më pyetën, është një pyetje që është hedhur në Facebook, nëse kemi mundësinë ta publikojmë. Pyetjen për jo vetëm për zotin Sejamini, por edhe për zotin Hasimia dhe për zotrinë të tjerë, të cilët kanë qenë pjesë. Po tjetër një pyetje, nxori me Ramën, jo me Ramën. Po pra. Po, s'ka problem, trajtojmë gjitha pyetjet sepse dyshimet që kanë njerëzit duhen trajtuar. Në radhë të parë, unë nuk e di pse duhet përfshim zotin Boga, që unë e di që është avokat i nderuar, s'ka marr pjesë as në ndërtime, as në gjëra të tilla, dhe unë nuk e di, mund me çdiun zoti Boga është jurist që ka punuar me të gjitha qeveritë si studio ligjore. Mbaj mend edhe kur kemi qenë atëherë në ministri, ka pas një asistencë për zhvillimin e një ligji, mos gaboj. Kështu që unë nuk jam në dieni që zoti Boga të jetë një person i cili përbën pjesë të kastës apo është njëri negativ. Meritan më shumë. Jo. Po rreth parë përmendin një person privat dhe është mirë që të mos hedhim emrat të njerëzve të cilët nuk kanë fare as politikan, as nuk po hyn në garë, asgjë. Në lidhje me zotin Sejamini,
si që thashtë dhe më parë, ne kemi disa qindrë antartë në Tirana, Zoti Sejamini është pjesë e tyre, është figurë shumë nderuar, unë nuk shikoj çfarë problemi ka midis Zotit Sejamini apo antarëve tjerë të në Tirana. Në mënë janë njërës të cilët kanë punuar për interesin publik, s'kanë shkelur ligjet, nuk janë korruptuar, kanë refuzuar të bëhen pjesë e këtij sistemi, se po të kishin pranuar do ishin bërë edhe ministra apo deputet apo diçka të tillë. Kështu që unë jam nuk e shikoj domthonë si shqetësim të gjë. Po. Zoti Bojaxhiu, fillimisht doja t'ju përgëzoja për iniciativën që keni marrë dhe për kandidimin tuaj. Faktikisht doja të prekja disa pika nga diskutimi që është zhvilluar prej jush dhe këto pika do të përmendja. Dhe në një deklaratë tjetër për shtyp që keni dhënë, keni përmendur financuesit e palëve të tjera apo kandidatëve të tjerë. Do doja të dija se cilët janë financuesit tuaj për këtë fushatë dhe se si mund t'i bëni ballë akuzave apo nevojshmërisë për financime dhe për të ardhmen që mund të jetë një ardhme partijake për ju, që mund të krijojë një parti specifike e tjerë. Si mund ta përballoni çështjen financiare në këtë spektër? Atëherë, në radhë parë, unë nuk kam ndërmend të krijoj parti, siç e thash, ka shumë qytetar tek ne Tirana, të cilët duan që ky projekt dhe ky qëllim të vazhdojë për gjithë Shqipërinë. Unë jam antarin në Tirana, kështu që unë nuk kam thënë dhe nuk kam ndërmend të jem unë kryetari një partie, dhe ju siguroj që s'do të jem kryetari partisë. Ju siguroj që s'do të jem kur kryetari një partie. Ndrova. Ju mos ndrova asgjë. Unë do lëvizje, kemi lëvizje mbrapa. Një sekond. Po unë nuk kam thënë që do jem kryetari partie, unë jam antarin një grupimi njerëzish, pse duhet të jem unë kryetari partie? Është lëvizje. Dakor, do bëni me votime do thosh. Po ju nuk është çështje votimi, unë thash nuk do jem, nuk dua të jem kryetar partie. Po pëlqen të jem kryetar partie. Jo, pastaj pse duhet krijojmë parti që patjetër ai që është kryetar partie duhet jetë edhe udhëheqësi legjendar. Ta dinë njerëzit të shpërndajmë çik përgjegjësitë dhe rolet e njerëzve. Krijojmë ca parti pak më moderne se duke i bërë parti çu si kemi bëhen të gjitha parti personale. Sigurisht është partia apo jo, pastaj që kanë ritanë kryetarë mora vesh, tash edhe mbaroj. Kjo është interpretimi juaj, nuk besoj që Zoti Sejamini ka ndërmend bëhet. Parti do bësh apo jo gjëje? Atëre, edhe një herë, ti përgjigjesh për pyetjen e zotrisë. Në lidhje me çështjen e financimit, ne kemi bërë financimin publik, financimin kemi marrë nga qytetarët, është në faqen tonë të internetit, është hera e parë në historinë e Shqipërisë që një kandidat që garon në një garë në Shqipëri bën publike emrat e njerëzve dhe qytetarëve që kanë mbështetur këtë lëvizje. Dhe neve e updatejmë faqen e internetit çdo të premte dhe të gjithë emrat e rinj që na mbështesin, na japin kontribute, janë aty të nxjerra. I kemi bërë sfidë dhe partive politike dhe kandidatëve tyre të na bëjnë të qartë kush i financon ato miliona euro që po harxhojnë Tiranë me reklama, me sponsorizime e tjera të tjera. Zoti Bojaxhiu, konkretisht pjesa që jam skeptik për pjesën e financimit është fakti që në një të ardhme, në qofse lëvizja juaj do përfaqësoj një spektër më të madh se Tirana që do preki gjithë Shqipërinë, praktikisht do ketë financues më të mëdhenj. Edhe në atë lloj pike do jeni ju një subjekt i akuzave që do jenë publike. Pikërisht këto akuza që ju po përmendni sot e kësaj dite, ku financues specifik mund të kenë leje ndërtimi nëse pallatesh, mund të kenë leje ndërtimi për objekte të tjera që vjen ju në një qendër akuzash të tilla. Nga ana tjetër tash shoqërohet me diçka, lutem. Po jo, të kthej përgjigjen pas vazhdimit. Domethënë ju po thoni që këtë standard që ne kemi vendosur sot do e shkelim nesër. Jo, është frika se këto financime që po akuzojmë sot mund t'ju përfshijnë nesër pas nesër për shkak të nevojshmërisë televizisë që keni krijuar. Atëherë neve kemi vendosur një standard sot në Shqipëri. Është për herë të parë që qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë shikojnë një kandidat i cili bën publike qytetarët dhe financimin që i kanë dhënë dhe shifrën totale. E keni në faqen tonë të internetit, çdo qytetar i thjesht mund të shkojë ta shikojë. Duke e vendosur këtë standard, ju po thoni keni frikë se në nesër do ta thyejmë këtë standard. Jo. Skepticizmi ekziston, ka. Nuk kemi ndërmend ta thyejmë e parë, e dyta. Ky skepticizëm që kjo klasë politike inkurajon që ne të kemi nga njëri tjetrit, është arsyeja që neve nuk ecim përpara. Duke na inkurajuar që ne mos kemi besim tek njëri tjetri, këta që ndrojnë në pushtet, këta duan që ne të dyshojmë tek njëri tjetri. Këta duan që ne mos besojmë tek njëri tjetri. Këta duan që ne të besojmë që nuk është e mundur që midis nesh të dalin njerëz të ndershëm dhe të aftë që mund të japin një shembull ndryshe. Këta duan të na thonë që po nuk doli nga partia, nuk ekziston. Këta duan që ne të mendojmë që pa parti ky vend nuk bëhet. Nuk mjaftoi 50 vjet me një parti, tani janë 2-3 dhe pa këto 2-3 nuk bëhet ky vend. Po. Zoti po ja di. Jo, pyeti tjetër, ju lutem. Pyeti tjetër nga publiku? Kush ka pyetje tjetër? Zonjat?
Po. Mirëmbrëma, unë që e menë gjithëtori dhe jam student e fakultetit drejtësisë. Në rast parë doja të thëja që jeni shumë ndryshe nga kandidatet e tjerë për kreun e bashkisë. Pyetja ime e parë është, çfarë do të bëni juve për rinin? Dhe pyetja e dytë ka lidhje me ndërtimet në zonat me rëndësi mjedisore, siç është edhe liçeni. Cila është strategjia juaj për këto zona? Po i përgjigjem të dytës njëherë, meqë edhe Rafa thjesht për ta mbyllur si çështje. Siç e thash edhe një herë, ne duam që të gjitha zonat që janë hequr nga parku i liçenit të rikthehen parku i liçenit. Zero ndërtim. Kur them zero ndërtim, as leje provizore, as leje të përhershme, as lokale me licencë, as i gjë. Nuk duhet ndërtohet më asgjë tek parku i liçenit. Ne, siç e tha dhe zoti Lubonja, jemi në deficit të jashtëzakonshëm për hapësira të gjelbërta. Ne kemi nevojë të shtojmë, jo të paksojmë. Kështu që qëndrimi jon për parkun e liçenit është i qartë, i prerë, nuk ka asnjë lloj, nuk ka asnjë kompromisi për këto lloj zonash. Për sa i takon rinis, neve sot po përpiqemi që në Tiranë të bëjmë një debat për shkaqet që kanë, pasoja dhe arsyet që pse Tirana është sot kështu, siç është, në këtë gjendje. Ndërsa kandidatët e partive janë duke bërë propagandë dhe duke përpjekur të na mashtrojnë siç kanë bërë gjithmonë. Dhe një nga gjërat tipike që kam dëgjuar është bërja e qendrave rinore. Padyshim që Tirana ka nevojë dhe mund të bëhen edhe disa qendra rinore. Po në radhë parë ne duhet të diskutojmë. A ka rinia në Tiranë oportunitete në jetë? A ka rinia në Tiranë mundësi që të gjejë vende pune, të jetë suksesshme, të shpalosë talentet e veta? Kjo është problemi që ne kemi në Tiranë. Sepse nëse në rinia nuk ka të ardhme, atëherë për çfarë do përdoren ato qendrat rinore? Për terapi grupi. Domethënë ne kemi nevojë që në radhë parë, duke eliminuar korrupsionin, duke pasur një shërbim cilësor, të inkurajojmë zhvillimin e bizneseve dhe të industrive të ndryshme në Tiranë, të lehta dhe të mesme. Dhe vetëm në këtë mënyrë ne mund të japim rinisë një të ardhme, kur rinia të hyjë në garë dhe të konkurrojë. Çfarë po ndodh sot? Ne kemi një model ekonomik i cili po prodhon varfëri. Shqiptarët dhe rinia në mënyrë të veçantë largohen nga Shqipëria. Kjo është vota që japin shqiptarët se kaste politike. Dhe kjo gjë do vazhdojë për aq kohë sa ne nuk eliminojmë korrupsionin. Nuk e inkurajojmë zhvillimin dhe investimin. Zoti Bojagjiu, jo, një moment. Si ju po thoni, modeli i zhvillimit ekonomik ende nuk kam kuptuar që tezat tuaja ku rrahin. Ky vend në stadin ku është sot ka nevojë për teza të majta, të djathta. Ju thashë jemi përtej ideologjisë, por në fakt, nëse ka diçka në emër të cilës është luajtur, është pikërisht sepse nuk janë luajtur ideologjitë. Në këtë kuadër, ta shtoj të pyet ta profesor Sonilin, ka dhe kandidat tjerë pavarur, dhe Sazani që edhe Lubonja thotë që flet mirë apo jo Lubonja. Kandidat të pavarur? Pavarur tjerë që kanë dalë. Sazani, kandidat në Tiranë ka 6 kandidat. Bravo. 5 janë kandidat me parti, një është kandidat i propozuar nga zgjedhës. Edhe fjala i pavarur është. Fal, Sazani nuk e ka propozuar parti, por është pak a shumë si i pavarur, është kuptimin e tezave. Është domethënë pak a shumë. Po mban një të linjë, si ti si denoncon gjelbërimin apo jo? Është një. Po tani un nuk i di çfarë thot Sazani, se un nuk shikoj televizor Sazani. Dakor, dakor. Ku mendon që është e përsëritur në krahasim jo me partitë mëdha, me kandidatë të tjerë, jo dy partive të mëdha atë, që ta bëj pyetjen. E përsëritur ime, po e bëra qartë pra. Tirana nuk mund të rregullohet pa mirë menaxhim dhe pa integritet. Nëse neve, po nuk e thon të gjithë, sepse kush nga kandidatët ka folur sot për mirë menaxhim? Deri sot u bë një muaj ca fushat, më thoni kush nga kandidatët e partive të mëdha? Alim Kosova. Pra Alimi që ka menaxhuar spitalin dhe menaxhoi Tiranën. Edhe një herë. Edhe një herë. Jep faturën financiare. Jo. Shiko. Nuk po flasim për karakteristikat e kandidatit. Po flasim kush kandidat e ka bërë tem mirë menaxhimin e bashkisë. Kush ka folur për mënyrën se si bashkia menaxhohet. Pyetja qëndron. Një nga problemet kryesore të bashkisë Tiranës është punësimi i militantëve në pozicionet e bashkisë, nga niveli drejtues më i lartë deri tek më i fundit. Tani, këta njerëz që nuk punësohen dot në tregun privat dhe punësohen pa standarde kriter profesionalizmi, po mbas partiak, këta do bëjnë mirë menaxhim të Tiranës? Se mirë menaxhimin e bashkisë nuk e bën vetëm kryetari, është gjithë zinxhiri që krijohet. Dakor? Domethënë, askush nga kandidatët e partive të mëdha nuk kanë folur për mirë menaxhim. Për çfarë flasin? Kandidati i Partisë Socialiste flet për fondet e mëdhaje që do t'i japi kapiteni i tij, etj. Sepse bën dot garën as vet, duhet ta bëj me kapiten. Se çfarë do ndodhi mbas 2 vjetësh nëse shqiptarët dhe qytetarët e Shqipërisë do vendosin që ai kapiteni s'duhet ta drejtojë më Shqipërinë? Çfarë do na thotë zoti Velie? Më falin qytetar, miku kapitenis, tani s'bëj dot asgjë? Ky është absurditet. Ne prandaj kemi ndarë pushtetin lokal me pushtetin qendror. Ne kemi të shkruar në kushtetut. Tani thon gjithë që është gabim i Ramës.
Nuk isha, jam kurioz. U gabim këtu, gabim atje, këta njerëz do ndëshkohen në herë. Jam kurioz të teza. Këta njerëz do ndëshkohen në herë, se gjithë gabime, valla, po kush po merr faj? Kush po ndëshkohet? Këtë burin këtu për ditë, kupton, nuk diskutohet, po jam edhe çik me Soninën. Çka konturi ka teza, majtas, djathtas, kurref. Shiko, unë thash edhe një herë, e diskutoj se kshu u fillua biseda. A ka nevojë që njerëzit që do punsojnë bashkinë e Tiranës të jenë profesionalistë dhe jo partiak? Ka nevojë për ideologjitë majtëse? Jo, nuk ka, apo djathtë, jo, nuk është. Jo. Nuk ka për të pasur drejtor të Bashkisë së Tiranës që dalë dhe lexoj deklaratën kundër kryeministrit, kur unë drejtoj Bashkinë e Tiranës. Nuk do ketë punojnës Bashkisë së Tiranës të cilët do të vlerësojnë bazën e profesionalizmit, do të vlerësohen me rezultate. Sot Bashkia e Tiranës nuk mbledh dot asgjysmën e taksave të pronës. A hiqet ndonjëri nga puna se nuk bën punën? Çdo vit dështojnë rezultate. Biles Bashkia e Tiranës, është kjo çështja e fondeve që gjasme që duan. Bashkia e Tiranës ka shumë vite që shpenzon vetëm 7% të ardhurave të veta, sepse nuk ka as kapacitete për të shpenzuar lekët. Gjatkohësi këta pretendojnë që s'kemi lekë. Dakor? Dhe pse nuk i bëjnë? Sepse janë të paaftë të bëjnë projektet ashtu siç duhet, janë paaftë të bëjnë procedurat administrative dhe ligjore që të bëhet projekti. Janë të paaftë dhe të korruptuar që edhe kur e fiton tendrin një kompani se fitoi miku im ta anulloi tendrin që të bëj tendrin tjetër dhe pastaj kalojnë afatet ligjore dhe buxheti digjet. Ky është banaxhimi që është bërë drejt sot. Zoti Bëjaxhi, un këngul tek pjesa e ideologjisë dhe për një arsye tjetër. Ka një krizë përfaqësimi. Jo, e dua edhe një përgjigje të fundit nga ju. Ka një krizë përfaqësimi. Ju po përpiqeni të hyni si antisistem, të rrëzoni sistemin dhe me modelin e bashkisë, ju jeni duke ndërtuar dhe një model të qeverisjes, nuk po flasim vetëm për qeverisje lokale. Prandaj sot këta qytetarë që ndjenë më shumë një rotacion politik se sa përfaqësim të tyre të drejtë, duan të dinë tezat e kandidatit Bojaxhi. Janë të frymzuara sot nga e majta apo nga e djathta? Cila është ideja e Bojaxhit për një zhvillim ekonomik nesër? Po tezat e mia janë është qendër, edhe shteti ligjor. Është qendër, është qendër. Atëre, Sonila. Shteti ligjor nuk është as majtas as djathtas në Bojaxhi. Po pikërisht kjo. Për tezën e majtës dhe së djathtës e ka kushtuar këtë vend. Atëre, nëse mund të themi, tezat tona janë shumë të thjeshta. Ne kemi nevojë që të bazojmë një sistem mbi bazën e drejtësisë. Dhe drejtësi nuk do të thotë vetëm të shkruhet ligji, por që ta zbatosh në mënyrë të njëtrajtshme. Tani çfarë ka ndodhur në Shqipëri? Kemi çerek shekulli që diskutojmë majtas dhe djathtas kot, gjatkohës që ne bëjmë teori dhe broçkulla, mint po han themele të këtij vendi. Dhe ne kemi nevojë që të ndërtojmë një strukturë që qëndron. Dhe kur ta kemi strukturën, kur ta kemi këtë tavolinë, atëherë mund të fillojmë, njëri e bën golin majtas dhe tjetri e bën golin djathtas. Ne s'kemi tavolinë më, na e kanë ngrënë. Kështu që nuk ka vend sot në Shqipëri për të zgjidhur problemet dhe hallet që ne kemi për ideologji të tepruar. Ne kemi në vend që të fillojmë të zbatojmë ligjin siç është më njëherë. Dakor. Po, zoti, ideologjia është dhe një vizion për botën. Absolutisht, unë do vazhdoj të mbetem tek kjo pyetje që nuk mora përgjigje, po jo, unë thash që fillim kjo, unë nuk pajtohem këtu, në atë unë mendoj që duhet të podemos këtu. Unë sepse dua të shkoj deri te publiku. Në kuptimin metaforik, pra, jo, e thash edhe përsëri një herë, po duhet të bëj gjithë ta mbylli se që jemi afër fundit. Vizioni për botën në kuptimin që këtu ne jemi një karikaturë. Bile po e zgjerojmë çik temën. Ne jemi një karikaturë e një sistemi që sot po kontestohet dhe në botë me një polarizim të madh ku grupet fuqishme ish oligarkësh janë vendosin vendimarrjen diku dhe me ligj dhe në Amerikë. Dhe Shqipëria është një karikaturë se ndërsa atje gjithsesi respektojnë rregulla 1 2 3 4 5, po prap vendimarrja është në favor të tyre, tek ne është grabitje e plot, por ama është polarizim. Ktu duhet unë jam për këtë, kur ndryshojmë sistemin, është një është sistemi i ynë, që është sistemi i banditizmit, por korrigjimi po kërkohet edhe në botë, jo, s'po flasë unë, që niveli debati mbi të pasurit dhe të varfrit që shtuar diferencë dhe shkatruar shtresa e mesme, është debat botëror. Sot kemi të varfër, e pronozë të bëjë. Dhe unë pra jam atë që ka shkuar shumë djathtas. Ne jemi një karikaturë një të djathtë fashiste. Nëse mund të them diçka, atëherë, sot në botë nuk ka diskutim në lidhje me ideologjitë në kuptimin klasik. Sot sistemi kapitalist dominon, dhe diskutimi i vetëm në gjithë Europën perëndimore është nëse shteti mund të luajë rol pak më të madh apo pak më shumë në marrjen e taksave në rishpërndarjen e tyre. Ky është thelbi i diskutimit që kemi sot në Europë. Domethënë, nuk ka më ndarje të mirëfillt majtës dhe djathtës. Tani problemi që ndron këtu. Neve sot në Shqipëri, dhe janë bërë dhe sondazhe për këtë gjë, rrëth 30% e atyre që votojnë... Është e vjetër kjo. Partinë demokratike... Tony Blair, po,
Rruga e tretë. Jo, një minutë lutem. Rreth 30% e atyre qytetarëve të Shqipërisë që votojnë për Partinë Demokratike, kur i pyet për terma dhe çështje ekonomike, del që nuk janë të djathtë, janë të majtë. Dhe nga e njëjta gjë, rreth 30% e atyre që votojnë Partinë Socialiste, kur i pyet konkretisht çfarë mendoni për privatizimin, për këtë shërbim privat, atë, dalin që janë me bindje të djathta. Domethënë, këtu ka një paçavure që të diskutosh ideologji sot është totalisht pa vend. Jo, neve kemi halle më konkrete për gjithë. Halli ka ngjyrë. Dhe hallin e ka i varfër, nuk e ka i pasuri. Vizioni gjelbër, halli nuk shikon ngjyra. Në fakt. Ai që është i varfër dhe halloxhiu nuk shikon ngjyra. Në fakt. Zoti Bojaxhi, dhe në fund fare, do të keni shoqëruar projektin tuaj me faturë financiare, po jo? Ne i kemi bërë të qarta dhe shumica e atyre projekteve që ne kemi prezantuar deri tani dhe planin ton nuk ka të bëj me shpenzime të tepërta, ka të bëj me mirë menaxhim dhe rritje të eficiencës bashkisë. Neve kemi nevojën rrat parë të rregullojmë dhe të kalibrojmë këtë makineri, e cila është neglizhuar, sepse siç e thash, kryetarët e bashkive kanë pas mendjen, e kanë bërë bashkinë si agjenci kështu arkitekture, ku do e vëmë njollën ndërtimit, askush s'e ka pas mendjen të rregulloj administratën. Kjo është e para. Dhe e dyta, duke rritur eficiencën, ne do kemi fonde shtesë që do ngrihen, do dalin nga mirë menaxhimi i qytetit. Dhe këto fonde do kalojnë ato sektorë si shkollat, qerdhet, kopshtet dhe mënyrë të veçantë transporti. Pra mund të menaxhohet, në përmjet menaxhimit më të mirë mund të krijohen edhe fondet. Bravo, Betja Lubonia, pyetje tjetër? Ma mbyllim se mbajmë. E mbyllim. Dakor, atëherë në mbyllje un po vendos vetëm kronikën e fundit, e cila mbyll së bashku me siglën edhe këtë prezencë, e cila ka bërë me deklaratat kryesore që zoti Bojaxhi ka bërë përgjatë fushatës elektorale. Unë ju falenderoj. Që ishit në të studio, zoti Bojaxhi, ju uroj suksesin e datën 15 qershor, presim rezultatet e sondazhit të Euromedia Research për parë se ku qëndron kandidati i pavarur. Faleminderit Lubonia, faleminderit Betja, po, në datë 21 qershor me Exit Poll, falenderoj publikun, ne do të rishimi të hënën, orën 21:05 minuta, me pasqyrën e lëkojtë. Ne 132 kushtetutës e shpreh qartë që është e mundur dhe është e ligjshme dhe kushtetuese të zhvillohen referendume lokale për çështje lokale. Dhe parku i Tiranës është një çështje lokale. Brenda vitit të parë, ne do të kemi mundësi të reduktojmë shpenzimet e burokracisë bashkisë me 2 milion euro. Këto hapësira midis pallateve, t'i kthejmë në parkime nën toksore dhe mbi to të ketë hapësira të gjelbërta dhe këndë lojrash për fëmijët. Këto banesa t'ia shpërndajmë pastreve. Në 4 vitet e ardhshme, ne do të mbledhim 30 milion euro më shumë për të ndërtuar shërbimet dhe për të dhënë shërbimet që qyteti ka nevojë. Unë premtoj që në 4 vitet e ardhshme ne do të reduktojmë dhe do të eliminojmë sistemin me dy turne në shkollat publike nëntëvjeçare. Duke krijuar një biletë unike elektronike e cila do t'i shërbejë qytetarëve brenda një afati të caktuar kohor për çdo mjet të transport publik. Me një menaxhim më të mirë të qytetit të Tiranës, ne do kemi mundësi të rrisim të ardhurat e bashkisë me 8 milion euro në vit. Ne jemi të vendosur që prioritetin Tiranë duhet jetë për kalimtarët, për qytetarët e thjeshtë, të cilët kanë nevojë për të ecur me sigurinë rrugë.